Për të gjetur parat e gjësen dhe tjera me vlerë të fshehura, hajnat nuk lan vend pa kontroluar, duke bërë kështu romuj në të gjitha dhomat e shtëpis. Kështu familjes 6 antarëshe nga fshati Studeçani Suharekës, mbrëm derisa nuk ishin në shtëpi, i hyrën hajnat duke vjedhur para e stoliari si pas syre në vlerë 20.000 euro. Mram rrethuas e 30, kanë ndodhë një eksident, kanë një hajnat në shtëpi. Ne nuk kena qëllu për në atë moment si ne kohë asku i shtëpi. O kohë vetëm motra me nonën, ata kanë shku dhe në market për një periudhë 10 minuta, kanë ndodhë këtë ngjarje. A i thot se pasi ëma dhe motra pan shtëpi në këtë gjendje u detyruan të kërkojnë edhe ndihmë mjekësore. Janë dje... Janë kohë një moment shumë shqetësus, bile kum pas edhe në rrasin e emergjensë, kum pas motrën pi shqetësimit, pi gjanav që pi traumat në thojza, që ka ndodhë kjo rrasi. A i pashtu tha se momentalisht nuk kanë të dyshuar dhe se tani me rrasin do të merët policia. Ndërkaq, familja Perzhuka nuk është e vetmja që u grabit mbrëm. Brenda 2 ore në fshatin Studeçan, hajnat grabitën edhe 3 shtëpi të tjera. Përfshirë këtu edhe shtëpinë e Gëzim Palukaj të cilët i vodhën stoli ari në vlerë prej 2.000 euro. Kemi hongër dark, 22:15 e kemi thirë taksin marrë nga punë shtëpi. Taksi vesh nga ka informua që një shtëpi ishte thyrë. Dhe ashtu, tha bona ki dhe ka ndodhë të ju, tha diçka. Ku erë në shpivesh, si shdrypa prej kerit e pash që dira e shpivesh e shko në thyme. Nuk kalon tesh pa hek pi hormona prej vitrina ku ka pas. A i tutje tha se nuk dyshon askën dhe se rastin u a kalon në duar policisë o Kosovës. Para prakisht një vjedhje kishtë ndodhur mbrëm në një fshat tjetër në afërsi. Në Reshan, rrethorës 12:30, persona të panjohur kanë hyrë me forcë në një shtëpi dhe kishin vjedhur një pistolet me gaz.